Një tjetër tërmet i fuqishëm me magnitud 4.3 ball i shkallës Richter ka goditur mbrëm rreth orës 12:49 minuta pas mesnatë, Durrësin dhe zonat përreth. Në bazë të raportimeve të qendrës sismike euromezdatare, epiqendra e tërmetit ka qenë pranë detit Adriatik, në zonën e Gjirit të Lalzit, 29 km në veriperim të Tiranës dhe 14 km në veriperëndim të Vorës, në një thellësi prej 12 km-sh. Lëkundit e fortë u ndjen në Durrës, por edhe në Tiranë dhe në zona të tjera përreth, duke përfshirë edhe zonën bregdetare italiane. Rreth një orë para këtij tërmeti të dytë të fortë në Durrës, një tërmet me magnitud 4.6 ball ishte regjistruar pranë qytetit Lekajna, afër brigjeve të detit jon, në gadishullin e Peloponezit në Greqi. Sismologët mendojnë se është duke u përsëritur aktiviteti sismik që u vore në mesin e muajit maj, ku për afër 36 orë më radhë disa tërmete jo shumë të fuqishme kanë goditur zonën bregdetare Adriatiko-Joniane të Greqisë, të vendit tonë, Malit Zi dhe Kroacisë. Ky tërmet i dytë i regjistruar mbrëmë pas mesnatës në Durrës nuk ka shkaktuar as dëm materiale dhe as pasojë në njerëz. Ndërkohë tërmeti i dy ditëve më parë i forcës 5.1 ball të shkallës Richter ishte shumë i fuqishëm, ka shkaktuar panik mes njerëzve, ndërkohë që solli disa dëm materiale. Në territorin e qarkut të Durrësit, lëkundit kanë shkaktuar dëm në disa banesa në fshatrat Hidrovor, Hamallaj, Manzë Vjetër, Radh, Shkafane, Ishëm, Gjurica i Fush, Lalës, Karreç Kodër, Katundi i Ri, Sukth, Derven, Bushnesh, Kruj dhe Fushkruj. Shtabi i emergjencave civile dhe policia e shtetit në Durrës vijojnë mbledhjen informacioneve rreth dëmeve të tërmetit dhe krahasuar me të dhënat e 24 orëve më parë, numri banesave të identifikuara me dëme shtuar, deri tani janë verifikuar dëme në 36 banesa të ndryshme në qarkun e Durrësit.